Pyesh momenti, kur babi e kuptoj që mami bënte sigurisht e sëmur. Pyesh momenti, kur hala u kthye nga Kanadaja e kujtoj rinin e saj. Për në nëntime ka thënë që është trigë që habura. Ky është momenti kur motra ime vogël filloi të na hiqte pini. Ky është momenti kur dëmua me i kupini. Wow! Në Popcorn, shërbimin video on demand të Digital mund të zgjedhësh të shohësh çdo gjë kur ti do, në mbi 5300 orë programacion gjithnjë në rritje. Nuk i as pak vonë. Merr tani Flybox dhe abonim në Digital dhe gjithë orët e titujt e pafund të Popcorn i fiton falas në çast. Digital për ty.